Në 24 orët e fundit nuk është konfirmuar asnjë rast i ri pozitiv me koronavirus në qarkun e Shkodrës, duke lënë numrin e të infektuarve në 49. Deri më tani, vetëm bashkia Malësie e Madhe nuk ka konfirmuar asnjë person të prekur nga koronavirusi. Fatmirësisht, në qytetin e Shkodrës, situata e krijuar nga koronavirusi gjatë ditëve të fundit është paraqitur e qetë. Nga 23 mostrat e marra një ditë më parë, nga njësia vendore kujdesit shëndetësor, nuk është konfirmuar asnjë rast pozitiv me COVID-19 në të gjithë qarkun, duke bërë që numri të infektuarve të mbetet 49 persona, ndër të cilët 4 janë në bashkinë Puk, 6 në bashkinë Vaudejës dhe 39 në bashkinë Shkodër. Deri më tani, një muaj pas identifikimit të personit të parë të infektuar me koronavirus në të gjithë vendin, në qarkun e Veriut janë shënuar vetëm një viktimë, një moshuar 80 vjeçare, dhe janë shëruar dy persona, pacienti i parë infektuar në bashkinë Vaudejës dhe oficieri policisë gjyqësore në Shkodër. Në spitalin infektiv në Tiranë po marrin shërbim spitalor 7 pacientë, 5 pacientë nga bashkia Shkodër dhe 2 të tjerë nga bashkia Vaudejës. Nga institucionet përgjegjëse në Shkodër po punohet për gjurmimin e personave të cilët kanë patur kontakt me ato të cilët janë infektuar tashmë, ndërsa bëhet të ditur se më shumë se 100 persona janë të vetë karantinuar, duke zbatuar rregullat për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Nga ana tjetër, masat mbrojtëse të vendosura për të parandaluar përhapjen e virusit nuk po zbatohen sa duhet nga qytetarët e tjerë shkodranë. Para ditën e kësaj të njëjte, akset kryesore të qytetit ishin të mbipopulluara, krahasuar me lëvizjet të qytetarëve një apo dy ditë më parë. Siç duket, izolimi në banesa është një misioni pamundur për shkodranët.